Ish-finalistja e shtëpisë më të famshme në Shqipëri, Egli Tako, është mjaft aktive në rrjetet e saj sociale. Së fundmi, ajo ka njoftuar ndjekësit se është në përgatitje të një kënge të re që do të publikojë shumë shpejt. Egli Tako në një video, teksa dëgjohet kënga e saj, është shprehur, S'du me ni për ty e për dashurinë. Andaj ndjekësit kanë reaguar se kjo mund të jetë një thumb për Gjestin, pasi që dyshja kishin një marrëdhënie të ngushtë brenda shtëpisë së famshme, por që tani, që pas përfundimit, nuk janë parë në asnjë moment bashkë. Egli Tako në një intervistë ka deklaruar se respekton dëshirën e Gjestit, që jeta e tij private të jetë sa më private, duke ngjallur më shumë kureshtje tek fansat. Por përveç raportit me Gjestin, në atë intervistë Egli Tako ka folur dhe për familjen, madje duke u emocionuar. E prekur nga kujtimet dhe mbështetja që ka marrë prej tyre, Egli ndau me publikun se në ditët më të vështira të saj, ishte familja që i dha forcë për të vazhduar përpara. Ajo tregoi se mesazhet dhe fjalët e tyre ngushëlluese, edhe në heshtje, i kanë vlejtur më shumë se çdo gjë tjetër. E po në fund të fundit, ajo çfarë na mbetet është vetëm familja. Ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.